أحب الرسول النبي الأمين، أحب الصحابة والتابعين، أحب الرسول النبي الأمين، أحب الصحابة والتابعين، أحب الأئمة والصالحين وأهل البطولة والفاتحين، أحب الأئمة والصالحين وأهل البطولة والفاتحين وأهل البطولة والفاتحين. ومن أصلح الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين، وانفعنا بما علمتنا يا علام الغيوب. الله سبحانه وتعالى i takojnë dhe ja drejtojmë lavdatat dhe falendrimet, salavatet, selamet i takojnë dhe i qofshin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi salatu wassalam, familjes dhe shokëve të tij dhe të gjithë muslimanë të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e fundit të kësaj bote. Lutë Allahun subhanahu wa taala të na bëjë dobi me dije. Lutë Allahun azza wa jall të na mësojë që të mësojmë dije të dobishme dhe përmes asaj dije të na shtojë imanin dhe të bëhet ai iman shkaktar për të na futur në xhennet me rahmetin e Allahut subhanahu wa taala. Vllazën, ja kujtoj vetes dhe juve se jemi në 10 ditëshin e fundit të Ramazanit. 10 ditësh i cili shkon sa hapet dhe mbyll syt. Andaj ta shfrytëzojmë me ibadet, ta shfrytëzojmë me lexim të Kuranit. Kështu që asnjëri prej neve nuk ka kohë për të humbë. Kur po sidomos në këto 10 natët e fundit. Këtu shihet sinqeriteti jon. Los Allahun të na bëjë të sinqert, ja Rabb. Andaj shfrytëzojeni me lexim të Kuranit, me namaz, edhe me lloj-lloj adhurime të tjera. Ne jemi në temën tonë shkaqet të cilat e shtojnë për kushtimin e namaz. Kemi arritë tek shkaku i 19 me radhë, i cili pa tjetër duhet ta lidhi pak me shkakun e 18, për arsye se një hadith i përmend që të dytë. I 18 i kemi thonë se është të mos falemi apo të mos falesh kur je i uritur dhe ushqimi është gati. Pra, në presion të barkut fat, je untu, je urit, ushqimi është gati, është trun sofër ose është i gatshëm, veç me ngran, nuk ban më fal. Po ashtu sot do të flasim për një pikë e cila lidhet dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në njëjtin hadith i ka përmend që të dyat, ajo është të mos falet personi muslimani kur është nën presion të nevojave fiziologjike. Thënë ndryshe ose më shqip dhe më thjesht për ata që se kuptojnë, nëse është në presion të nevojës madhe ose të nevojës vogël, nuk ban më fal. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la salata bi hadrati at-ta'am wa la wa huwa yudafi'u al-akhbathayn. Nuk ka namaz kur ushqimi është gati, është shtruar në sofër ose është përgatitur, bile na ka thonë që ta vonojmë edhe namazin, mos falmi. Thot edhe nëse është duke u thirrë kameti, thot ha buk pastaj falu. Qka të kamet, fale. Qka të ka ikë plëtsëje. Pra, dush me sakrifiku namazin, reqatin e parë, të këbirin filestar, jo për ushqim, mëse ke që kupta, po dush me sakrifiku për hirtë, për kushtimit, të vëmendjes namaz, jo se ushqimi është maj rëndësishëm për ty, por kur të hyntin namaz, nuk e ep hakun sa duhet i uritur, se men të imban të ushqimi. Për këtë arsye, han qoftë edhe pak sa me ta hjek atë dëshirën, vullnetin për ushqim, pak me qetësu barkun, pastaj vazhdan dhe falesh. Aty ku i ke nxënë xhamatin. Këtu të kem parasysh, nuk është për qëllim
çdo lloj urie, sepse ka njerëz të cilët han shumë, dhe ai sa herë tash bukën ha, sa herë ti vjet buka përpara ha. Kuda që shkon që shtrohet sofra dhe e lusin me ngran buk, ha. Ai gjithoj unt. Jo, jo, janë për qëllim njerëzit të cilët vërtet janë urit dhe vërtet ndikon namaz. Dhe në përkushtim namazit kjo uri. Pra pas ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sipas hadithit të shënuar tek Imam Muslimi me numër 560, nuk ka namaz kur ushqimi është shtruar në sofër ose është përgatit, gjithashtu nuk ka namaz kur je duke luftu me njërën prej dy nevojave, apo me dyat prej tyre, je nën presion, nën telashe të barkut. Pse? Kjo ndikon vërtet negativisht vllazni në përkushtim. Personi, pra islami na mëson që personi i tillë, i cili është nën presion nevojave ti, spari duhet të shkojë në WC ose thënë ndryshe mas qep në nevojtore ose edhe në qenef, s'ka problem, si fjalë, edhe kjo është arabisht qenef, ban me thonë let kryn që ka për të kry, pastaj thot let vjen dhe let aplotson namazin që këty ku ka met, nëse është me gjemat. Ajo që ka i ka ik e plëtson masane, masi imamit jep selam. E nëse është duke u falë vetë, atëherë e nisë namazin normal prej fillimit. Mirë, lindë pyetja. Ose para asaj, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në një adet të ti të sakt që transmisionon në Abu Davudi numër 88 dhe është në Sahihul Xhami numër 299, thot, nëse dikush nga ju ka nevoj për të shkuar në nevojtore, e në anën tjerë të thirët i kameti, së pari le të shkojnë nevojtore, pastaj le të vjen në xhami në namaz. A kuptum? Njajtë si që folën për ushqimin dersën e kaluar, por edhe pak e përsëritën për me lidh, njajtë po vlenë. Mirë, lindë pyetja që deshtë me bo pares. Qëfar dispozita ka shëriati rreth personit i cili ka hynë namaz i qetë, pastaj ndërko është paracitur ndë njëra prej dy nevojave. Sidomos kjo gjë ndodh kur njerëzit kanë probleme me stomakun e tyre, kanë ngronë shumë, apo kanë dhimbje barku, ose barkqitje e të ngjashme me to, por edhe pleqt të cilët nuk mund të mbajnë urinën, edhe me ta ndodhë një gjë e tillë, që në moment ju paraqitet problemi, sidomos në namazet e gjata, si që janë të ravit dhe të ngjashme me ta. Qëfar të bëj ky person? A ta plëtsoj namazin, duke e bajt gajlen, e kësaj telashe që e ka godit, apo ta ndërprej namazin e ti, ta prish namazin gjysë, pastaj dhe vjen dhe të falet për s'dyti, prej fillimit. Përgjigja e sakt dhe mendimi i vërtet në këtë mesele është që, nëse vërtet i pengon në përkushtim, e dije se pengon në përkushtim, t'ja shi bindur, kjo të lashe, atër ti duhet të aprishesh namazin, pastaj të azavendësosh atën nga fillimi. Nëse mendon se as pak ose shumë pak është duke ndiku negativisht të këti dhe të këpërkushtimit dhe nuk është ndonjë problem serioz, mund të vazhdash namazin. Edhepse, nëse marim mendimin më të rept dhe ma ekstrem këtë mesele, është se në momentin që paracitet ndonjë problem fiziologjik tek muslimani, ai në atë qast automatikisht duhet të prish namazin dhe të shkoj, të kryj nevoj, pastaj të merr avdes dhe të kthehet prap në xhami për të fal namazin të cilin e ka ndërprer në gjys. E tërë kjo që tham deri tash, problemi nevojave fiziologjike,
Edhe ligjet që i përmendëm deri tash dhe hadithet që u cekën, vëllazën musliman, vlejnë edhe për personin i cili është nën presion të gazrave. E ka njerëz të cilët kanë probleme serioze në këtë pikë. Bile ka prej tyre të cilët shpesh ndodhe dhe bëhen horë para të tjerve, nga se nuk mund t'i mbajnë gazrat. I kanë humbë ndjenjat, nuk e nin dhe i ndodhë, pastaj e mërvesh. E ka të tjerë të cilët janë problem të madhë me to, personi i tilë nëse i paraqitet në moment një telashe e tilë, duhet të aprish namazin, si që përmend më herët për dy nevojat. Shkaku i tjetër, kjo pra 19-ta ka që ishte, shkurtimisht. E 20-ta, nuk lejohet falja nëse je duke u kot, është duke të zanë gjumi, apo thënë ndryshe nën presionin e kotjes, për të marë gjumi, koka për të zbret të poshtë, ndodhë që ndë njëherë dënë me urzu për para ose për masë, sa që detyrosh me e qitë një hapë për me mbajt ekuilibrin e trupit tënë se për pak sa nuk urzove. Ka rastet të tjera që bjen në sejgjde dhe të zë gjumi në sejgjde kur që është mas disa minutave. Ka rastet kur përzijet elhamdulillahin kam me të hijatin. Kur del gjumi mirë, i kemrivesh të shahadeti në kam, jetu e ledzuet të hijatin. Rastet të tila, nuk lejohet asesi nuk lejohet vazhdimi i namazit. Duhet pa tjetër të ndërpritet, qoftë kjo namaz sunet, ose na file, qoftë kjo namaz farz. E na kem njerës të cilët, ndodhë të kotën shumë në namaz të teravis. Nuk ban më u falë. Shikoni që thëtë, qëfar transmitan Enes ibn Malikun nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Thëtë, pra i dërguar i aleyhi salatu wasallam, nëse koteni në namaz, qka ja Rasulullah nëse kotemi në namaz? Atëherë thëtë flani, jo namaz me fjetë, për ishe namazin, shko flani. Atë sa mendoni se do të qetësoni me këtë gjumë, dhe kjo gjumë dhe tjetë shkaktar për të mundur të falësh namazin dhe të kuptan, të dish se qka po thunë namaz. A? Të dish se qka e të thonë namaz. Ne kemë pas rase namaz sabahit ku ka ndodhë vëllau musliman më falë në krahun e djathë timin, nga se ka ne gjithë natën qutë ka artë pasaj në gjaminë sabah, ka ranë seqdën e parë, ne jemi ngrit nga seshde, a i nuk është ngrit, ka fjetë. Kemi ranë seshde në dytë, kër jemi ngrit nga seshde a dytë, a petë ka fjetë. Pak e kam prejk me kra, i ka dalë gjumi dhe është ullë. Nga humbjave dijes, dhe më honë, nga gjumi dhe mos kujdesi namaz, ka mendu se i ka bot dy seshde, kur dham na selam dhe aj selam. Dhe u dëtyrova me i tregu, me i thonë, vëlla musliman, më falë po duhet me tregu se kam obligim. Nuk e ke falë, ose nuk e ke bo një seqdë të ti namazi. Pasta ju që dhe falë edhe njëherë namazin, nga filimi, farzin e sabahut. Pra, kë nuk është namaz. Farzi, të falët në njërë të tilë, edhe në suneti nuk banë. Këtë hadith që e përmendëm, pra, që thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, flani atë sa mendoni se qetësoni për namaz, e transmeton Imam Buhariu, numër 210, në sahihun e tij. Mirë, mund të pyet dikush nga ju, pse kjo ndalesë e tillë? Pse mos më fal? Pse më e prish namazin me shku me fjet? Këtë tregon vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith të sakt, ku thotë, pra, prishni namazin, shkoni flani qetësoni, sepse nëse falet duke u kotur, mund të shaj, apo të mallkoj vetën e ti, namaz, duke menduar se po kërkon faljen nga Zoti.
Pra munësh me thonë gjërat ndryshme që ka ti si din. Transmetan ima, shënan Imam Bukhariu, hadithi numër 209, në sahiju në ti pra. Kur ndodhin zakonisht këto kotjet shumëta? Vlazën në adim se zakonisht këto kotje ma shumë ndodhin në namazet tash të gjata, sidomos në namazet e natës. Si që është namazit të ravis dhe ajna file natën kur falesh. Por, a përjashtohet mundësia kësoj kotje dhe namazit tjera, nuk përjashtohet. Ndodh më u kotë dhe namazit tjera, si që përmendëm namazin e sabahut, me rastin që u cekë më herët. Andaj, ashtë obligim që nëse ndjenë vetën, se nuk përdi që ka pëthu namaz, duhet të aprishësh namazin, ke qëfar ke aj namaz, farza po sunet, dhe po obligohesh nga pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem me shku me ra me fjet, pastaj me fal, pak ma vonë, me fjet, me ba orën tane me uqu, qaq sa ta mërmendje se, dhe të qetsohesh, bile për me fal qatë namaz. Mirë, lind pëtja. Qëkojt fle, për namazin që është sunet dhe na file, po për namazin farz, nëse jam duke fal akshamin, apo drekën, apo i kindin, qëfar të bëj? Ta prishi namazin? Kam frikë mos po mi kret të fjet. Themi për këtë person kështu. Edhe në namazin farz duhet ta lësh, qëkosh të flesh me kusht. Nëse je i sigurt në vetë ti. Dhe i merë të gjitha masat se nuk do të ikaj namaz. Për shambull, e ke prish namazin e i kindis se s'po munësh me falë. Për danë më urzu namaz. Ose hitë se ke nisë me falë. Ke shku këra me fjet, por je i bindur dhe i ke marrë të gjitha masat, ju ke tregu antarëve të familjes me të qu, ose shokut që e në banes, ose në telefonin e ke ba, që me uqu pas një gjysë më ore, me e falë namazin. Jo me ra me fjet e me dalë gjumi as për i kindi, as për aksham, veç mas jatsis, se kështu i banë e damve të vetës dy fish. Pra, edhe në farz duhet të ndërpresësh dhe qëka është pushësh, qaq sa ta mërmendja që nuk tik namazi. Me kusht, lazni. Jo gjdo kotje këtu është parasysh të farzi, sepse farzi është rrezik me tik. Dhe zakonisht farzët janë afër njëni me tjetrin, si që është ikindia me akshamin dhe me jacin. Dhe shumë shpejt mund me t'ik një namaz. Shumë shpejt mund me t'ik një namaz. Kështu që, sa i përket, kjo për ishte për fazin, sa i përket na fileve, aty është ma lehtë. Ndodhë qohësh me u falë natën, por je i lomitur, i lodhur, edhe nuk di që ka po thunë namaz. Në këtë rast, nuk ban me e vazhdu me e lodhë vetin. Njerë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam hyri në dhomën një njërës prej grave të ti, edhe e pa një litar të varur nga tavani të poshtë. Tha, pyeti, qëfar është ky litar dhe i kujtë dhe për çka përdoret? I treguni thanë, ja Resul Allah, filanja, nëse zgabaju Muselamja, Allahu alem. Tha, kur falet natën, nëse ndodhë me u kotë, e vendos litarin apo kokën e fut në atë litar, dhe nga kotja kur e lëviz kokën të poshtë, litari e vret në fyt, dhe nga dhimbja e madhe, dhe nga tërheqja e vëmendjes nga litari, i dal gjumi edhe për disa minuta pra. Prap deri sa ta merr kotja. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e urrejti këtë punë. Nuk e pëlqeu një punë të tillë, dhe e udhëzaj, apo e mësaj, ose mund teme dhe e kritikoj këtë vepër, dhe tha, mëse mundoni vetën me ibadet, kryni ibadet ose faluni aqë sa keni mundësi, nga se Allahu nuk lodhët, nuk bëhet bajat me ibadetin e juj, deri sa ju nuk bëheni bajat. Dhe thot, duke mundu vetën te, falësh një ditë e dy me litarën fyt,
Por pasaj nga lodhja madhe, e len krejt namazin. E ma mirë falu ma pak, edhe ma rallë ndoshta, por vazhdo të në jetën, në të njëjtin ritëm. E jo një javë, e një muaj, pasaj talash adhurimin. Mu për këtë sebep, shpesh ndodhë që muslimant e marrin me hov dinin. Shpesh ndodhë me u livdu njerës që kanë fillu me të shpejt me hynë din dhe me imësu shumë gjera dhe me fillu me u ba ma namazlin se hoxha që 20 vjetë. Ata nuk i kritikojmë, i thojmë Allahu i shpërbleft, por kemi një frigë prej tyre, se njerë qatë shpejt që anis, qatë shpejt mundet me lanë, thash me kusht nëse nuk ka dije. Kështu që ma mirët, ma pak, por ma të sigurt, ma taman, jo me litara në fyt, por me u falë qatë sa je me vedije, sa je i vedishëm, pastaj kur e shaqe je lodhë, bjen edhe flen. Tjetra, ndalohet falja, apo nuk bënd falemi pas njerëzve të cilët janë duke fjetur, apo që janë duke bisedu. Paka shumë këtë punën e bisedimit e kem debatu, e kem shtjelu shkurtimisht edhe ma herët, por dhe ta përmendim. Pasi që përmendet në të njëtin hadith me personin që është duke fjetë. Pejgamberi alayhis salatu vesselam thot: mos u falni pas atij që është duke fjetur dhe pas atij që është duke biseduar. Transmeton ose shënon Ebu Davudi numër 694 me senet të mirë Hasan. Hadithi është në Sahihul Jami numër 375. Kjo vllazni për shkak se biseduesi mund ta tepraj me fjalë dhe kështu ta tërheq vëmendjen ty. Ta hum koncentrimin. Kurse, kjo pra për biseduesin. Ose mund të thot fjalë pra, të cilat nuk do t'i pëlqesh ti. Pa marë pasysh çfarë janë ato, nuk do t'jen të pëlqyera për ty në namaz. Ndërsa personi që është duke fjet para teje, për para, mund të ndodh nga se njeriu në gjumë, nuk ka vetë dije, mund të ndodh të zbulojnë ndonjë një pjesë të trupit, të caktuar, e cila mund të pengoj dhe të tërhek vëmendjen ty gjatë faljes. Kështu që për këtë arsye, më sigurt është mos më u fal para personave që janë duke fjet. Aq më tepër që janë në shtratin e natës, nga se ndodh me ra me fjet në ditën pra, të veshur, ajo nuk është fort rrezik. Por shtrati i natës në të cilën njerëzit zakonisht mbajnë rroba më pak, dhe mund të eksponohen lakuritësis më shumë, për dy shka që një se nuk ka vedi, është në gjumë, dhe e dyta është ma izbulum trupi ti nga robat, për këtë arsuje nuk është e pëlqyër falja pas tyre. Mirë. Këtu du me përmendë dhe një mesele, pra, ajo është se disa djetarë, hadithet të cilët e ndalojnë faljen pas njeriu që është duke fjetë, i konsiderojnë dopta. Disa djetarë. Dhe thonë se nuk ka asnjë hadith të sakt i cili e ndalon faljen pas personi që është duke fjet. Përkundrazi, argumentojnë me hadith të sakt të cilin e shënon Buhariu nga Aisha se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam është falur prapa Aishës gruas së tij kur ajo ka qenë në gjumë. Ka fal nafile namaz, namaz nate dhe kur ka ra në sejdë thot Aisha. Kur ka ra Resulullahi sallallahu alaihi wasallam sejda, nga se ka qenë dhoma vogël dhe ngusht, mi ka prej kant, mi ka prej në kam, që me i largu me i mbledh kant, për me vun kokën e ti në sejda, Resulullahi. Thët pasi i ka kryj sejdet, pasi i ka kryj dy sejdet, është qunë reqatin tjetër, nga se ka shku një kohë gjatë, prap i këm shtri kant, në gjumë. Prap, thët, kur ka ra në sejda, mi ka prej kant për me i largu me vun kokën në sejda. Këtu e një dobi ansore, s'ka të bëj me temën, ulemate kanë përmenë këtu, kanë thonë se nuk të prishët namazi, nëse në namaz e prek gruan, si që ishte rasi pe Ambiri sallallahu aleyhi sallam me Aishën të cilën e preken namaz. Mirë. Pra këj grupi djetarëve argumentojnë se
Ban më fal mas personit që është duke fjet, argumentojnë me këtë hadith të Bukhariut. Mirë po vllazni, do të kishmi mujt me i bashku dy mendimet, pra, ta palës që thonë se nuk ban më fal mrapa personit apo me pas para vetës një person që po flan, dhe mes mendimit se ban më fal pas personit që është duke fjet. Mund t'i bashkojmë duke thonë kështu. Lejohet falja pas personit që është duke fjet me kusht nëse jem të sigurt se ai nuk zbulohet. Është i veshur dhe nuk zbulohet në atë formë sa mund të ndikoj tek ne negativisht në humbjen e shpërblimit dhe të vetdijes apo vëmendjes namaz ose përkushtimit në ta. Pra, nuk themi as se lejohet tërsisht, as ndalohet tërsisht. Por nëse e sigur se nuk do t'i zbulon ndonjë pjesë e trupit, sidomos pjesët e turpshme janë për qëllim, atëherë lejohet falja. Për ndryshe nuk lejohet. Mirë, dalin tek shkaku i 22 në radhë. Ai është mos angazhimi me rregullimin e vendit të sejdës apo pjesëve të trupit ose rrobave të trupit. Një ditë një sahabi e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pasi Resulullah i tha, nuk ban që ta rregullosh vendin e sejdës. Një sahabi i tha, ja Resulullah, ka raste kur patjetër duhet rregulluar, paraqitet diçka që patjetër duhesh me rregullu, me ndreç vendin e sejdës. Atëherë pejgamberi alaihi salatu wasalam ja dha një lehtësim. I tha, nëse duhet pa tjetër ta regulash, regulaje vetëm një herë. Pra, sidomos nëse je të falë në gjami ku njerëzit ta nëse kanë sejade para vetës dhe falen bito, mrena namaz, normal, si të falë shumë reqate, ajo do të lëviz, do të humbë drejtsinat, regulimin e saj, do të bëhet via, do të shtramuhet. Ka njerëz se çdo reqatë, e nëreqë, se gjadën, e regulan, e kap anësh dhe e drejtan. Kjo nuk banë. Po dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse duhet pa tjetër të regulash vendin e sejdës, atër bëje vetëm njëherë namaz. Njëherë ki drejt namaz, jo ma shumë. Këtë hadith të sakt e shënan pra Imam Bukhariu në sahihun e ti. Tërë kjo vlazni, përshkak që njerë ju me ndi për kushtimin një badetë. Mas më unëzan me gjera që janë jashtë namazit. Këtu do t'i kisha fut edhe regulimin e robave. Ku shumë njerëzi në reqin teshat e ty në namaz, i mbyllin ose i përthakojnë pullat e tyre, ose në reqin rrypin ose regulojnë këmishën, e di kush tjetër edhe frizurën e vetë, flokt. Ka të tjerë të cilët, kur binë sejdë pas sejdës, në gjdo sejdja pasrojnë balin dhe hunden, nga se sejdja vlazni duhet me ubo me bal dhe me hund, jo vetëm me njerën, por me të dyja, me bal dhe me hund, me dy duar, me gjunj dhe me gishtërin të këmbëve. Nuk lejohet apo spranohet sejdja në të cilën këto pjesë trupit nuk prekin tokë. Pra të ka njerës që bazohen, mbahen vetëm me këmbë dhe me gjoni më falni, dhe kam të tyne i ngren lartë, nuk ju prekin të tokë. Ne, kur kem qenë si fmi, që mësoshmi të hoxha, Allah i më shiroft, në patë mësu me u falë me fal namaz, dhe ka pas fiksim ta'dilul arkan, ruknët e namazit, kushtët e namazit mi qunë ven. Pre atyre që në mësën të, e mbaj mend, bile mum ka pas qitë me klas 4 ose të 5-ën, me falë namazin, dhe e mbaj ke një letër në dorë. Në momentin që rashin sejdë, normal, nga se nuk e dija, i ngrita këmbët, gishtrind, dhe e futi atë letër në në kom të mija, kur u qova për e qatën e dytë, kur peshon një letër në kom. Nuk e dija ka erdhë. Më tha, shiko që ka ke gabu për me ta vërtetu se ke gabu, ta vuna letrën. Se mës me ta pazvu letrën, a more vesh jo.
A mos t'i lujta kom t'jo, mos i prejka kom me t'ashti me zër letrën jo. Atër tha, e vuna këta për me tregu se nuk e falë taman, e këtë mbajnë mend, pra sejtja duhet të bëtë me këto pjesë të trupit. E ka njërë se, e prejk balin e ti e pastran, ose hunden e ti, kur qohet për sejtës. Sidomas nëse falët në vendën e të cilat ka zalë, mbeturina, bërloge, ose gjerat të ndryshme. Ose troshat bukës në ndonjë dhomë. Jo, duhet me elanë. Nëse dhamë, duhet pa tjetër atër bane vetëm njëherë. Jo ma shumë. Nuk të lejohet. E pejgamberi alayhi salatu e salam transmitohet të Imam Bukhariu në një hadith të sakt, me sa kujtaj edhe të muslimi, Allahu alam, kishte rast se kur binte në sejdë, kur bante sejdë, më falni, në ujë, i kishte qëllu që ashtu vene, në ujë, ose disa herë edhe në lëqë, bike shi në gjami, shiu futej nga lartë, nga se nuk ishte siguru me mbuloja gjamis, ishme dega dhe me fletat hurmave, me hasër e me të ngjashme me to, pike gjamia, aj nuk e zgjedh të vendin dhe nuk e pasran të vendin, për fale që ashto dhe nuk e lujke, nuk e regulojke ose se fshike balin e ti dhe hunden, derin fund namazit, e like me lëq, me uj, s'ka problem, pse se aj ish me plëtve dije namaz, ish i kujdeshëm namaz, a i haroj ke hunën edhe balim se u ka ba me lëq nga përkushtimin namaz. Bile edhe shpesh thonë të fjallën e ti, namazi është përkushtim në vete. Ose, ndryshe thënë, në namaz ka angazhim. Ka angazhim. Angazhim me sure, me përmendjet, ndryshme të Allahut, me lëvizje, që nuk ki kohë me bë lëvizje jashtë namazit. Hadithin namazi është përkushtim në vete, e transmetan ose shënon Imam Bukhariu. Lësë Allahun subhanahu wa ta'ala, në bëj për atyre që kanë kujdes në këtë pik, që i ruhën këtyre gjerave, përshkak që të përkushtohen namaz një badet, lësë Allahun të në bëj namazin ton që të sim për vetën ton, për shpirtat ton, për jetën ton, dhe gjdo ko të gjenë që të sin në adhurim dhe Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe për fund, lësë Allahun azze wa gjell, të në mshiroj neve, prindrit tanë, të gjallët edhe të vdekurit tanë, dhe të ne juzaj në rrugë të drejtë, fëmijët tanë. Amin, walhamdulillahi, rabbil alemin, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lidhëm namaz gjenetin kujtoj, nësë Allahut më mëshiroj, lidhëm namaz të faj,